kërkopri Allahut mbrojtjen nga zjarri i xhenemit. Kërkimi i mbrojtjes nga zjarri i xhenemit prej Allahut të baraka wa taala duhet të jetë një prej lutjeve standarde që muslimani mirëfillt dhe besimtari vërtet duhet që vazhdimisht ta ketë këtë lutje të pandashme gjatë tërë aktiviteteve dhe ibadeteve të ti. Zotën besimtari vërtet nuk ndihet i qetësuar deri sa përfundimisht nuk arrin të shpëtoj zjarët e gjehenemit dhe të rahatohet edhe të knaqet në gjennet me knaqësitë e cilat Allahu te baraka ve teala i ka përgatitur për besimtarët. E gjithë kjo frikë prej zjarët e gjehenemit vije për një fakt shumë të thjeshtë, e fakti është se njerëzit kanë dy destinacione në botën e amshueshme, gjennetin dhe zjarën e gjehenemit, Allahu na mbrojt. Duke ditur se nuk ka një destinacion të tretë, duke ditur se nuk ka një alternativë tjetër përpos gjennetit dhe gjehenemit, atëherë sigurisht se duhet të mbretëroj tërë kohën friga dhe shqetësimi se mos vallë nuk arrim të afrohemi gjennetit dhe nuk arrim të i shpëtojmë zjarrit e gjehenemit. Ekzistojnë shumë gjëra që e mbrojnë njeriu prej zjarrit e gjehenemit. Para se të numërojmë shkaqet të cilat na ndihmojnë dhe na ruajnë prej zjarrit e gjehenemit, dëshiroj të përmendi një jetë kuranor i cili na thret, ku Allahu subhanahu wa taala në kapitullin Tahrim ajetin 6 thot: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. O ju besimtar, ruajini veten dhe familjen tuaj prej zjarrit të xhehenimit. Allahu subhanahu wa taala, sikur dëgjuat vëllezër dhe motra, na bën thirrje që të ruhemi dhe të kujdesemi prej zjarrit të gjehenemit, të ruajmë vetë vetën tonë, po ashtu të ruajmë edhe familjen tonë. Gjërat të cilat kontribuojnë dhe ndihmojnë që të na ruajnë dhe të na mbrojnë prej zjarrit të gjehenemit, si kur thamë më herët, janë të shumëta, janë të ndryshme, po i numërojmë disa. Prej atyre gjërat të cilat na mbrojnë prej zjarrit të gjehenemit, është friga dhe devotshmëria ndaj Allahut subhanahu wa taala, si kur jemi në vetmi, edhe atëherë kur jemi para të tjerëve dhe jemi në opinionin publik. Thotë Allahu Dhul Gjelal në kapitullin Mulk, ajetin 12, Inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Me të vërtet, ata të cilët i frigohen dhe i druhen Zotit të tyre, si kur janë në vetmi, po nënkuptohet edhe atëherë kur janë me të tjerët, për të tillët Allahu ka përgatit faljen dhe shpërblimin e madhë. Një çështje tjetër që na mbron prej zjarrit të xhehenemit është padyshim falja e namazeve me rregull. Pastaj një çështje tjetër që ndihmon në ruajtjen dhe mbrojtjen prej zjarrit të xhehenemit është padyshim edhe dhënia e zekatit. Pastaj një çështje e radhës është agjerimi i Ramazanit, kryerja e haxhit, flijimi dhe sakrifica me pasuri e qoftë edhe me jetë, që fjala Allahut jetë me e larta, gjihadi në rrugën Allahut subhanahu wa taala. Pastaj prej gjërave të cilat na mbrojnë dhe na ruajnë prej zjarrit të xhehenemit është braktisja e gjërave të ndaluara, shmangja dhe largimi prej harameve. Cilat do harame qofshin ato, janë prej gjërave të cilat ndihmojnë në mbrojtjen në dhe rujtjen prej zjarit të gjehnemit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'jemi prej atyre njerëzve që jemi gjdohere afer punve dhe fjalve të mira, të cilat në afrojnë afer gjennetit, si kurse që lusim Allahun Dhul Gjelal që t'jemi gjdohere larg prej fjalve, sjellve dhe punve të liga të cilat mund të nashpijen në zjarin e gjehnemit. Pejgamberi al-Islam kishte shqetësim gjehnemin. Pejgamberi al-Islam vazhdimisht e lutte Allahun te baraka ve teala që Allahu ta mbroj prej zjarrit të xhehenemit në shumë raste. Sa për ilustrim, pejgamberi alayhis salam kur binte për të fjetur dhe para se të binte në gjumë i lexonte lutjet e gjumit dhe në mesin atyre lutjeve pejgamberi alayhis salam çdo herë thonte
Allahumma qini adhabak jome të ba'ath e badak. O Zotim, më mbroj prej dënimit tënd në ditën kur do t'i rinjall a robrit e tu. Vëllezër dhe motra, lusim Allahun dhul gjelal që t'na mbroj neve prej zjarë të gjëhnemit, t'i mbroj prindrit tan dhe mbar muslimanet deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat.